Vion ndotja në qafë Muriz, asnjë mas parandaluese për vizitorët ditor. Zona e njohur si qafë Muriz në njësin administrative të zibër në bashkinë e Klosit vion të ndotet nga mbeturinat. Problemi i ndotjes në këtë zonë ka nisur me hapjen e qarkullimit në rrugën e Arbrit, ku pushues të shumë ditor nga Tirana zgjedhin këtë zonë për të kaluar ditët e fundjavës. Por në vend që të kujdesen për ambientin ku qëndrojnë dhe ta gjejnë atë pastër herën tjetër, ambalazhet e produkteve që konsumojnë i lënë aty duke shkaktuar një ndotje të madhe të mjedisit. Ky problem është trajtuar disa herë në media, por deri tani nuk është marrë asnjë mas. Banorët e zonës jashtë kameras kërkojnë që pushteti vendor të angazhohet më shumë qoftë në ndërgjegjësimin e qytetarëve, duke vendosur tabela sensibilizuese, e qoftë në vendosjen e ndonjë kontenjeri për hedhjen e mbeturinave aty. Situata mjedisore në këtë zonë është qetësuese për shkak se mbeturinat janë shpërndarë në një hapësirë të madhe territoriale.